Të hënën ora 21 në Klan Kosova, transmetohet koncerti unik i Elvana Gjatës. Me gjithë shpirt i urojnë, gëzuar pavarësinë, gëzuar. Një mbrëmje madhështore në magjinë e zërit të këngëtarës së suksesshme shqiptare. Një kombinim mes këngëve të albumit akustik me himnet e kënduara nga ikonat e muzikës sot. Mos i humbisni emocionet që ofron ky koncert. Të hënën në ora 21, koncerti i pavarësisë me Elvana Gjatën.